Sonja dhe zotrin, mirëmbrëma, mirë se po takohemi në emisionin e radhës. Sonte do të flasim për Prishtinë. Prishtina metropol. Prishtina dikur kishte afër 200.000 banorë. Kurse sot flitet jo zyrtarisht se ka afër 800.000 banorë. Po sa është e gatshme Prishtina me duru tanë këtë fluks të njerëzve? Ju e dini se komuna mori vendim se çdo i ardhur në Prishtinë duhet të paguaj taksa 10 euro. Për me bisedu rreth këti vendimi që mori komuna, në studio sonde kam dy musafir special, zotri Eugenin, një qytetar nga Prishtina, dhe zotri Rasimin, i cili jeton një pjesë rurale të Kosovës. Mirë se ju zgjeta. Mirë se keni ardhur. Po filloj me zotri Eugenin. Zotri Eugen, çka mund na thoni rreth Prishtinës dhe rreth situatës fundit, rreth këti vendimi? Më falni. Po. Prishtina është dëshmitare shumë tranzicioneve, si që dimë. Por së fundi ju e dini që Prishtina mori edhe një goditje në nëmbres. E qoftë se kisha mundur të them që ishte mjaft e dhimbshme. Pas lirimit, gjithë ai invazion rural vërshoi, gjithë ai njëri zbarkoi në Prishtinë, dhe se cili në mënyrën e vetë, se cili me tabiatën, që ose mund të them të vetat, kështu më Prishtinë që. Kështu që Prishtina, si kjo e qyteti 200.000 banorve, nuk ishte i gatshëm të pranoj gjithat fluks, dhe kështu që me të vërtetë u krijua një farë kaosi, ja? E vendimin për hyrin në Prishtinë për 10 euro, unë e mirë prezë, edhe mendoj se kjo nuk është në zbulim i madhë, vetëm është një model i importuar, dhe mendoj se është shumë i mirë, se në rend të parë, do ruhet ajri, që është faktor e numër një i shëndetit të njeriut, pastaj një nën me karrocë nuk ka ku të dalin në Prishtinë të shëtisë fëmijën e vetë. Pastaj gjithë kjo kaos i komunikacionit, gjithë to tragedi që ndodhin me vetura, aksidente, kështu që unë e mirë presën nga ana ime. Por ja kështë adha në fjallën edhe zotë i rëtë në fjallën. Pa ndirit, zotë i Rasim, ju që shë pritet këtë vendim të komunës Prishtinës, ju lagja juaj, kushëret dhe rreti juaj, se pritet këtë vendim të komunës që ju kërët venit ashtë do një me pagu dhe tero? Ju lutëm. Mas pari, ve falimenia shumë që më këthirë në mesjan. Pa ndirit. Jëm krenor që e kom shokt në ngusht një Prishtinali, një zotëni, një tip që i thëjnë këta underground. Po, po. Edhe kjo është zotëri Eugeni, unë e thiri Geni. Këna si është e imja. Edhe i imja Gen, edhe më pëlqe shumë se është i dollën, është njëri shëhëli, është njëri që është i informum bi gjitha aspektet. Po. Se i përket vendimit dhe tero me Hinë Prishtinë, i jemi pak të indinjuar thellë në fshatrat, si dhe maskatunaria, cilët i përfatësaj. Shqeqa, me shkuen Shqipni është 5 euro. Tash, në Prishtinë me 10 euro, është pak eron. Kje është ka të rëbu gjithin e katonarit. Kje i bjetë direkt si metro në drosë gjyksit bëks. Ta nëllë dëshirën për morën me vizitu qytetin. Unë e kërë të vinë qytet, në Prishtinë më dridhë të trupi. Tash, qëre, nështar nuk ka faj edhe komuna. Nuk ka faj, për shë e tëj. Se për shemëllën i kam do kushere, me përnu së përnojnë kur gjo. Po. Jënë hajloza, i kanë do gëllë dysha, pa registrim, qa po të? Pa le, pa kontrol, pa servisa. Pasha zëdin, a i vjenë special Prishtinë, veternik, në olet njëherë. Në shëkongën, ajaja, koko gjambo, ajaja, poth mi dërt, poth mi kom, poth ma, poth ma në të në undë. Me shëllë e menëshon, dhe i të bje por që menëshu e kështu bazbinën. Kërë të mush gasë, o pasha zëtën ty ta mërmenja që ka kopë obelishin për mas, asko filter, lëzhulje, e boni helash Prishtinën. Nështë ta për që ta më pëlqen, që me nalë pak, pa dyqysh me mujtë me zbutë.
Ju lutem në qoftë se kisha mundur të ndërlidhem, që për shembull miku im, Rasimi është pre e një situate, do më në zdo. Se si që tha ka plotu që vine së rëllate në për Prishtinë, tu ke më spasur asë një punë, ju keni arritur të gjini se 100 vetura vetëm nga një njeri në veturë, është, dhe keni parasysh. E ta shi për shembu një fshatari ndershë, mi cili fjala bie bjen me shi, diçka në drekë. Edhe gjithë pazarin e ka 5 euro, e të paguaj 10 euro, për kundër asaj që u tha se me atë 10 euro shi do tjetë qëtitja e falas, e për autobus, e këto, po edhe unë jam e mikun tem të dashtum dhe të respektuar Rasimin, i cili thot se duhet të gjindet një mes. Mu po ma nol dashnin ma orën Prishtinë, se unë e vesh peshtë të kjo, kënoqemi, jashtë zakonisht e kemi një raport që nosh njërzor, edhe tashë... Po neve nuk mundet me të ndalë askur, se shoqëria ime Rasimin daton shumë herë. Doshta me cek edhe një sen, se për shembol, këta shëherlit, pejtë honës, dejtë premëtën, rënojnë midis bërlogi, i mytë obiliqë, i ari, i papastër e kjeset e bërlogit, fletërojnë që qekës kërë me i thjenë ndarësëm. Po? E ta është premëtën, shtunën, dilën, krejtë, bojnë tërë, e morën ka tërën atjetë e na. Po? Me thithë pak ajtë pasër, me kërku pak djathë, me hangër pak mish edhe, me doshë na, ja u bojnë na 100 euro hyrjen. A, si kunder përgjegje? Po, pasha zëtin edhe... Reciprocitet? Po, muina mi a bo reciprocitet si me Serbin, po na nuk po kem qef. Ja, ja. Se këta pe i merë mali për vëhe, për djathe, për pulle, me bo, qërija ndëse ne pak edhe me pesticide, pa pet ma mirë pe i neve se pjarë mirë, se pa pesticide ti s'ki kur gjo. Ju lumët, jeni një shambull shumë i mirë, se ju jeni meqë. Duke pasur parasysh se zotri Eugeni është një kritik. Më falë, ish pak. Shaban, jam në mesjan jam. Hajtë thiri pak ma vonë. Hajtë, po më shë, ha? Live ka këra, hajtë, tonë. Në falë, dutëm. Zotri Rasim, mësë përqesh telefon se jemi live. Zotri Eugeni është një kritik i ashë për indotjes ambientit. Zotri Eugeni vozitit me biciklet, nuk askë. Nifet, sa kini mujtë ju, miku tuaj, mi au spjegu se makinat e vjetra po e ndohotin Prishtinën. Nuk jemi kunder pjesat rurale, komuna Prishtinës nuk po bën dami, po po bën për të mire në qytetet. Qartë, qartë. A jemi qartë. Fillimisht kështë dashur, pak më me temel të spjeguj këtë punë, ku daton shoqëria ime me Rasimin. Qysh para i luftës, Rasimi... Unë e kom hasë në hyrjen time, duke sjelur qumësht, vejsë fshati, edhe aty filluam një trekti e vogël kështu, po pastaj duke e parë, se sa ishte i pastër, sa ishte i ndershëm, gjithë këj vormi, gjithë këtë shtatë. Ndëshmërin e ti, vezet e freskëta, qumështin e pastër e të mirë si duhet, edhe ashtu në ngjiri një shoqëri. Dita ditës kjo shoqëri erë duke u trashur, e thash veç jemi, më në thuaj që edhe miqë familjar, a? Alla, njëherë nuk jem të punu se jem në misjan, nuk ka njëherë e vëhe, s'ka mba pullat, ja. Hajt, ditën e mirë, jem e duke glu që s'kem. Edhe kështu që në ambeti neve ajo shoqëri, e kështu i kam folur shumë Rasimi, se ne kemi tyre të dalura në mjetë veti, i kej për Rasimi. I kam të rekuar bileja pa ta falur njëherë një biciklet, se ka pasur një kërë, paksatin, thash, ruaja vetën, shëndetin, qytetin. E jam mordhën e shpesh Prishtinë, se e kom fornizu këto një 7 vjetë me vëtëzime. Ka posa me dy këgluqe, kom fornizu edhe me tamël bio, me tamël edhe, me cvekëll, me hithi, edhe me spanash. Edhe një 7 vjetë tani më kashtikin në shpejën, bom, mikin ngush me ta. Më ka fornë një bicikët shpesh, se dhu njëm ambientalist, se më ka registru kë një farë shoqotet kalze për më vënë, edhe shpesh vim me bicikletë nga fshati, unë pëlqen natyra, edhe nuk e ndohet i ambientin. A pëllodhësh me bicikletë? Më patë vri shala, një atë 2-3 mujë, ju morë që ashtu pa shalë. Normal, mu ullëzohel shase, në komë, po që ashtu ju morë, do më honë, veç mësë me ndohet ajrin. Se kur përve më breshtim bre, gardit me të qubre, mësë ju po që a bashkë kërë nëni. Shpesh unë i shohë që të bani, asa që i kene këto më brapa vinë televizor,
Po më duke si kaçak i pula, mi ishti njërë dhe një kaçak. Dëqyrë zdo ati harë e bovë, të si mësue. Zotë i Rasim, apo nga të regon pak se që shëshet ti këtu jetën kur shkonit të miku juaj, zotëri Eugeni, si shëheni përshamu qytetarët, qiftët, si ju duket dalimi mes qytetet dhe pjesë rurale? Po qëre, nuk kam mirë me thonë katonorë, vishë pëse ki i plisin apo jetën katonë. Edhe unë me ndeshtë. Se me bo me nolë na mishin, pulën, arizin, vëtë, pasha zëtin, vishë bonit, sarit, si lula. Po, na ju dojë na apetë. Se na nështë ta nuk jem ti integrumë si ju, për dhe ti ju ka helash. Për shemë, në në katonë... Të lutem, kërkojnë bjesë. Katunar qytetar, këto duhet me i fshi për fjallore. Nuk banë. Këto duhet me i fshi për fjallore, se fundja fundit krej Kosovo është një fshati malë. Edhe katunarin nuk e përcakton geografia, se prej nga vjenë, përcakton truri. Njeri këtu mundet me qenë i parë, si mu i pa edukum në rendë parë, dhe figurativisht që vëtë ashtu. Se rasimi miku im, është jo integruar, për te i saj. Për shemë të na nga të 1000 satru, ha? Po. A besovesh me të po që je kalimtar, dvejet, a ke hongër bëk, apo vje me hongër bëk, a ta thiri babën. Sa mikë prec. E këtu, pasha zëtë në shpeshi morë të Eugeni, kena nejtë, këtë ka një shpi, një logje, kështu pak ma njërë zëtëni. Po. Po që kompone atë zëtë i hare baftë. Po. Kredia dhe i në fytë. Ma. E këm pa grunë të im shuburit papuqe të e njekë në përlaze, të i rrethë thminë. Thmit veç anglesht të më falëshin, unë e të menu që pasha zëti një me farë kompit me shtatë seris. Po... Zëti hajre bovë gërdit me të shu veke me ospu hatë shkyme, me muzikë gjallë, veke 80 në laze. Veke cëpa mi bothë mi. E qiftet në fshatë që shionë, të më thonë... O loj, qash ko dash një, sot që kërës din, a janë ka tënë ty me të aprish. Ko bele kom një kosherë një farë gjallë, një farë i smali. Po... A i ko 5 gro. Edhe qam lem për shtypi ju ka thonë grove, cila ti bën punë ma shpejt, cila ma e zëja, dhe me thonë, më vjenë, më qëtë në shpijin edhe më qënë dhëm vjetjes. Qysh për i rrithë zdi për zërë ka të umi. Po të s'ka stres. Kësh, për të bështin, vesh me i thonë gruës e këmë një, do më honë lojë tina, me i thonë gruës më smja vrejtë frizurën, që i kanë gjyvë lëkë. Po e ta dhe shpullë këtu, edhe më njerë për ta theshin policinë këtu në Prishtinë, nëse ka tërorë, më njerë në qusë. 4 të tërorë, ha. Pa të vetë heq, asë e një gjyshe. Heq, këtu jetë e nga në katonë, së kështu. Asë të trasin për njerë. Ja, zëtin, asë numërin se di me li. E kështu që do është da me punë një paralele. Për shembu, i shkëm të Rasimi, mi a pa ato borë, mi a pa ato drutë shortume. Po e ka një... Një trungë të madhë që 5 vetë më bosën e pështjelin. A i lisi behromet. E përse di, lisi i kujtë, po imagino se sa është përkujdesur për natyrën. Pas ta ishtë një lule në latinishtë, ja harrova, amin, ajo... Liapitikus? E Liapitikusi. Ajo gjithku në botë rritët dheri në 1,20 m. Të Rasimi ka arritur lartësin 1,80 m. Unë jam pytur, ka marrë shokë këtu, biologe, krejt me bo analiza se si. Dashunia, kujdesi, se shihe Rasimin. Po ti po arrite me desh Rasimin, me zhvesh, me aje këteshat. Po me ndoj figurativisht gjithmonë. Po në mesjan jam, në mesjan më së fermo. Rasim të lutem, Rasimin është si kokos. E ki pa kokosin, është i zi, me lesh, i fort, i vrasht. Por po e theve, aty rjedhë, vetëm qumësht. Kjo ka një shpirë të butë, është një artist i ropënuar, pa të keqish në një fshat me mentalitet të njëtë. Unë pëlqen Eugeni se ka jashtë zakonisht informata gjithë përfshirë se komptare edhe ndërkomptare. Po, si këtë përshamullë... Këtë kanë gudhe shumë dhe që vellën e këshyën lojme të gazeta, që ka ledzu këj libra, biblioteka s'ka. Se shpesh e thiri në katon, se nime në katon, fërë nuk jem të informumë se të punu me bëjtësi, e më ledhmi me kushere, këtë sytë, jakëshyërin, shpesh unë i përkëthej. Po, se morën vërsh, normal, këtë fletë për nëzimje globale, për pingvina,
Fol për çka ke thon për Holandën. Ky ka thonë një 5 vjet, ke thonë një 5 vjet. Holandën e mlen në me këngëje globale do të zhduken shumë vende. Për shembull do i marr rideti me rritjen e nivelit, do të ketë psime ndrrime shumë. Ka kallzu ky e masi që u shkua i kum thirr do koshere, ata jetojnë në Holandë, janë shkuar azil çatë në luftë. Po. E kum thon mësy një për Gjermanisë, edhe një 5 vjet. Kam i marr ujë. Po, po, po. Rrezik i madh. Ka informata të jashtëzakonshme. Është ata duhet me qenë të kujdesshëm, po unë u shpesh sikur si që vjen rasimi tonë se ndodh kur është cari më dhun rasimi nuk e la me marr rrugë për në fshat. Po, jo, do të thon rasimi rënë ti ju. Shtëpia ime. Po, çe të fol. Shtëpia ime është shtëpia ti. Wallahi ku mbujtë kë më shumë se te vllau. E çoj mirë mes veti edhe ta bën hyzmetin. Pej supas dhe në të spishte. Ashta i nanën tjetër, kom shku edhe, unë të kë, si dimrit, si verës, ato oda. E kom mara, këmi adhe e të dërën, se këmi ma shërë li, adhe nuk e ka përjetu, me bo kubja krop, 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 krop. Ato jo në të paharru. Kë vetë i merë për stëqia të kinxit, e i dhe e stëqira i bjen pej Prishtinës. Do me thone për skenografi. E i dhe e bëni farë, zot i harë, bëhë se një rodin të. Pa interesant, da far sentisha, koma era kë, edhe unë e kënej shpeshat kongën. Kaldër me të pëmshka në si shah, ma ke që qirkona me i kra. O, ama me këpër shperendin, falja botës na i sabah. Gjithë këtë talent, gjithë këtë talent. Kofë, bërë. Shumë, shumë, karizma. Kënosmi, kënosmi me të, edhe kësheret umë lakmojnë, po ata i thëmë shkër një ose sjeni jo pa këtë nivel. Se kuptoj. Me vojë këzë gjonë. Po jo, kur jemi pa në i të keqe, po kur jemi ju në kërë jemi si shpirë dhe abinjak, pas taj verërat, verërat jenë në fshatë, është, është idil, është më tepër se në libre, më tepër se një muzikë e mirë. Se kur ishte marim një plafë, e mbushim një sepet aty me rrush, dardha, në i mol, gjithë shka aty të fshatit. Edhe shkojmë në hija, ti e thellë, se kë ka tokë, bëja ki shumë. Shkojmë shtrejmë, plafin, rrim, deri sa të bëhat të terë, kështu. Unë e ma shumë hija ki pak pikushereve, se e rrethi pak katunaria primitive, edhe pse i kam bëhë internetin në shpje, ka në ujtë mrena, po stili e më pak nuk jo pëlqenë, se është pak i gudzim shumë. Nuk jemi pari që i kom vizitu diskotekat në Prishtinë me Zëtri Eugenin. Pse i edhe, unë kam marak me këtë cyë. Vëllohi, me një gjerë silna, se unë kom pak, ju mësu në për shkope... Shumë i talent. Kom dollë, kom dollë. Zoti Rasim të është ta mi e thonë se ju i një konë hit njerë një internet, diçka me një gjirem. Anë, ajo konë televizion me dresë që hongë një gazetarë, unë kanë zonë, tu i frihunë vë në Prishtinë. Unë jëmë konë pa qëre, ajo konë një moment të... Po. Adje, shpejtu kone, po e shka, unë e mole. Po, dhe, ndo. E, tani më patë nëgjiru, une, se qëre, Prishtina nuk ka vece publike. E vërte. Edhe une që aty një farë uskejova në shërë, që aty bashkë në qendër, edhe ja pështeta që aty gilinderave, dojnë njone, tha e normal, tha, a përshë ku jetu e kry nevojnë, tha e këtu qeveri. Po, shazëdhën se dita. Ta dush me po sa respekta se ti jetë par objekti qeverisë. A qeveria është ta, e të ndërë, e loj, dhe është pe e kryqë të se, që atëm ka kopë kamera. Zotëri... Pa, se kam problemën e. Zotëri Eugen, po i dash. Ju jeni një pasuri për Zotëri Rasimin, po dhe Rasimin është një pasuri për juve. Pa të shë. E shenë shpitin e ti të pasë. Pa të shë. Do me thonë, mësë të kemi para gjykime, apo jo? Në asë një mënyrë, në asë një mënyrë, ajo është gabimi më i madhë. Kjo është kultura, të mirat e juja, ti me Rasimi, ju ti me një... Po, jo, jo, nuk ka, ju lutem pak për një përmirësim të vërë. Nuk ka mirë me përqesh, me i bokë të ndorjet ka të në shëjarë. Nuk ka të ju ne, tu jemi ne. Njëherë, i mi konë mësafirë të Eugeni, se unë e veshpesh, ke një mikitina, ke pak ma një emancipum. Edhe unë e tukë që ju për dritare në katë gjashtë të ko banjesën kë, ju bërti të thmive se lushin me tapë. Tha shua, djemë për i theni gjamat. Kë tha, aji më ofenda i tha, mësë për katë në orë, dhe se thmija pështë, ti në katë pesta për i theni gjamat. Për na erujmë, do më konë, erujmë ambijentin, erujmë shpinë, që është dinë me edukue. Nuk ka këtu, si ashtë me thante, nuk ka ju dhe ne. Dhe Prishtina është, nuk është e Prishtina liveve, të Prishtina është e Kosovës, morë është edhe botës në qofë se ka interes me ardhë. Po njerë ju duhet të ketë kujdes, si kurse një shtëpi
që i ka rregullat e veta. Po, pra. Edhe fshati i ka rregullat e veta, edhe qyteti i ka rregullat e veta. Dhe ju kur të shkoni dikon, duhet i përshtateni aty në rregullave. E jo të shkoni me rregullat juaja. S'mundeni ju me qit fli në balkon. Së është veni flisht me qitë në balkon, flija qitë në... Qere, une e kom pru një ditë me qitë një bik, e kom pas dikun ka 580 kg. Po... Edhe kom pru kom. E kërë është ina se në qendrë, ka pasaj një mik i jemi a pru në bikin, tu është i në qendrë, kërë ja ka njësë me bo bogla, bla, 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 më kanë morë 24 orë policia, e kënë do të ambientin. Po e valohi tash borë, që me borë e tash. Nuk po ta mjetë e tjera të punës me prua ta. Morë e fundje më shumë do të ambientin me këto plastika, që jetojnë ka 100 vjetë, se sa... Ja, ku për në ishë ju, mësë jo po asë a bërë, se në ajri majnë do të në, ju po krasëshim me Etiopi. Po që? Zëtë i hajrë, qësë për djekë që ju, kese, guma, plastika. Qymër. Po, të këthemi prapë në temë, dhe më thonë, kjo miqasia juj është një shambull shumë i mirë. Mas po, për... falë, Eugen, mas po bohët vënë për orë policare. A, qështë dush? O, okej. Mirë, shkojmë pak me marketing dhe këthemi për sëri në emision të flasim për Prishtina. Pa, ndirit shumë. Rasim. Kërë që më ka trajnu telefonit, dresë që hangët bashkë, a me i me lemru një? Po, mund është me lemru si shtashtë nga marketing. Arif, që a bone? Në me zonë prejtë se do me nejtë sëtë të kjo shokë jemë në Shërlija. Po, pa sëtë në Prishtinë jemë. Hajde, po, hajtë falë ato ngërë. Të që më rasim? Ashtë në rejkullaj? Ka orë policore, atë më kamë së më rasim. Ti vjenë të se vlapë, dhe ne flejmë atë i sonë të mirë, edhe pastaj. Edhe kemi mishtru ata qarëshofat e tu që i këmarakune. A, po, s'ka problem. Njeri më të pash, nukën po, njeri mazotni që vetë e kërës, vetë i lonë, i fshinë, qëre, po të kalë dzej drejtë, kur të ashtrak kjoj pastovën. Po... Kë do pastova këtë me nxyra i ka. O, pasha, do farë nxyra si si Ilberë. Si kërë flamuri Gjamajkës. Qa që ka me dojë romantikë, dhe me qështë të bëndë, për qështë të merë gjumi, u e zëtë, e alëmohë. Këtë qira, Roma dhe i komi, qa shafë shumë i mirë, po... Kë e patë bo një farë organizimi, se a jemë të shku... Kë e shimi të shku në marketingin. Kë e patë bo një farë organizimi, me një farë ekipët mo dhe 100 veta, pe i golleshit, kejti në konë me brekë. Qa po thu? U e zëtë kejtë gjyra në gjyra në konë me da flamura Gjamajkës, e mu unë i pari prisha, e u konë ftoft, vesh, më shkeshim fjak vrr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 r
Ju lutem lezija, kthejemi në emision. Shikues të nderuar, kthejemi në emision. I falenderoj sponsorët tanë Vipa Chips, Rimitën, Art Motion, Komoditën, Prince Cafe. Pra, zotri e ueni doli deri jashtë, po kthehet në studio dhe këtu e kemi zotri Rasimin. Folëm për qytetin, për metropolin, për Prishtinën. Faleminderit, shihemi në emisionin e radhës. Ma në fund fundit, jemi një katon i madhë krejtë Kosova. Ishola në cilën rrugët, ishola him 2021 me komët hajrit, edhe shkojmë drejt emancipimit edhe zhvillimit, se pandemija një me në ka dërmue. Edhe të këshallut, hajde regjistro në shëqot. Po, sigurisht, pra shumë dashuri, shihemi në javë në ardhshme. Faleminderit, natën e mirë. Ufa, pash interesant ka. Nga më kushka. Parin, apo thëmë, hajde pasha, zëtën, knaqësh. Se s'pa vjen që të shërqat. Unë zunë për vjetë, s'kam interes, onë mina me bujësi, pa hajde lozët e shërlije, t'i knaqësh aty. Apo ma pa lëvizën, më ndërët.